Analizat e rilindjes demokratike kombëtare flasin se janë tre çështje problemore se i përket të tashmes dhe të ardhmes së Maqedonisë. Çështja e parë është statusi kushtetutar juridik i pazgjedhur shqiptarëve në sistem, që është një risk potencial në perspektivë. Kriza e madhe ekonomiko-sociale me cilën ballafaqohen të gjithë qytetarët të Maqedonisë pavarësisht nga përkatësia etnike. Dhe problemi i tretë që mund të jetë edhe çështja e parë është pikrisht konteksti i Maqedonisë me Greqinë dhe mosgjedhja e këtij konteksti faktikisht ndikon drejt për drejt edhe në problemin e parë, në problemin e dytë dhe në këtë mënyrë krijon një kornizë të paperspektivës, të dëshpërimit dhe të humbjes së shpresës të qytetarëve se sotmja dhe nesërmja do jetë më e mirë dhe në dobi të gjithëve. Ju si parti si mund të kontribuoni që të zgjidhet kjo problem? Ne kemi pas ide mjaft vizionare në lidhje me këtë çështje, duke konsultuar dhe praktikat regionale ndërkombëtare dhe me kohë kemi rekomanduar se mekanizmi vetëm për të tejkaluar këtë problem do të ishte një qeveri e koalicionit të gjerë, një qeveri e cila përgjegjësi do të mbante si përgjegjësi nacionale dhe nuk do ishte një përgjegjësi, do kisha thënë, etnike dhe partijake, dhe ne kemi rekomanduar me kohë që modeli Kroato-Sloven të shfrytëzohet si një praktikë e suksesshme ndërkombëtare e zgjedhjes së konteksteve ndërmjet vendeve, problemi i cili nuk kufizoi integrimin e Kroacisë në NATO dhe në Unionin Evropian, një praktikë e kësaj natyre duhet të aplikohet edhe në rastin e Maqedonisë, mirë po mbaj mendjen se pikërisht politikat e gabuara të qeverisë Nikola Gruevski dhe Talia Metit në kuptim të antikuizimit të shkupit ose të identitetit nacional Maqedonas, ishin një nga shkaqet kyçe që më pas politika greke të jetë politikë arrogante dhe të kushtezon procesin e integrimit të vendit në këto di struktura që janë në rëndësi strategjike për stabilitetin dhe për të ardhmen e vendit. Thjesht jam i bindur si kryetari i Rilindjes Demokratike Kombëtare se kjo qeveri nuk ka kapacitet dhe nuk ka vullnet për të tejkalu këtë problem strategik. A mund të jep një vlerësim rreth asaj të rreth të sigurisë të Republikës Maqedonisë? Çështja e sigurisë është një çështje relative, dhe nëse analizojmë me kujdes përgjigjet që unë i dhash në pyetjen tuaj të parë, them se fakti që në Maqedoni ka raporte fragile ndërmjetnike, ndërmjet Maqedonasve dhe Shqiptarve, se ka probleme të shumta ekonomiko-sociale dhe në kontekst të ndodhive të fundit në Ukrainë, dhe duke pas parasysh se ka vende të cilët ende sot e kësaj dite nuk janë stabile në Ballkan, siç është rasti i Bosnës, siç është një pjesë e Kosovës, po pse jo Preshova, dhe në këtë kontekst mendoj se çështja mund të duket në shiqim të parë se Maqedonia është vend stabil, mirë për existojnë riste potenciale të cilët në çdo kohë mund të ndjellin pasiguri dhe mund të kryen jo stabilitet. Mbaj bindjen se analizat tona flasën se ne kemi një jo stabilitet të kontroluar në Maqedoni, të cilët jo stabilitet të kontroluar indikojnë edhe faktorë tjerë brenda dhe jashtë Maqedonisë. Ju përmendët marrëdhënjet ndëretnike, por nëse vini në pushtet, çfarë do të bëni për përmirësimin e gjendjes me grupet e marginalizuara, të cilat veçmë janë në liç dhe ato të cilat nuk janë në liç të futura? Mbaj bindjen se në një vend ku kriza ekonomike dhe sociale është shumë dimensionale, në një vend ku ka faktikisht diskriminim të trashëguar në mate për drejtime, në ekonomi, në arsim, në kulturë, në veçanti në investimet infrastrukturore, në investimet kapitale, në një vend ku nuk respektohet ligji për zhvillim të barabartë rajonal, në një vend ku çdo gjë që është e vlefshme dhe që është perspektivë identifikohet vetëm me shkupin dhe me qendrat të caktuara rajonale të vendit, atëherë ne kemi grupe të shumta të marginalizuara, edhe të spektrit social, gjinor, kulturor, e kështu me radhë.
luftimi i kësaj pabarazie që është strukturore, që është trashëguar, nuk mund të bëhet me apele politike, pa e duhet të bëhet në përmjet programeve konkrete, duke ndajt fonde financiare dhe fiskale, bugjetore, duke pasur organe regulatore, të cilët do i alokojnë këto fonde të këto shtresat të marginalizuara etnike, sociale, kulturore dhe të natyrave tjera. Me një fjalë, kjo dukuri mund të luftohet vetëm në mënyrë sistemore, me garancione financiare dhe me llogaridhënie, e do kisha thënë, respektabile. Në të kundërtën do të ngelim në nivelin e një proklamimi të rrejshëm politik dhe publik që në mënyrë permanente bëhet, anë praktik në Maqedoni vazhdon të dahet shoqëria në një shtres të vogël të kapitalistëve të mëdhej, gati se është zhdukur shtresa e mesme, dhe kemi një shumicë dërmuese e cila lirisht mund të rangohet në shtresa të varfra të cilët e kanë probleme bijetese. Çfar do të bëni me lidhje me lirinë e medjave në Maqedoni? Mendoj se kjo pyetje që ju shtroni manifestoj një breng të jashtëzakonshme. Aktualisht Maqedoninë unë kisha cilësuar si një vend i terit informativ, një vend i cili nuk dallon me praktikat e veta nga Rusia, Bielorusia dhe së fundi për fat të keq Turqia. Nëse ju analizoni me kujdes televizionet kryesore nacionale, ato që bëjnë bindjen publike në gjuhën maqedonase, Sitel, Kanal 5, Alfa Televizioni, televizionet rajonale, mediumet e shkruara dhe elektronike, të gjitha këto janë nën kontrol të drejtë për drejtë qeverisë, më saktë VMROs, e njëta situatë është edhe në kampin shqiptar, në përmjet më të vëdishit, dhe një televizioni në plan nacional dhe shumë televizione lokale dhe rajonale. Thjeshtë të i kalimi i këti teri informativ është një rëndësie jashtëzakonshme në kuptim të ofrimit të mundësisë për një konkurim të barabart në thënjën e të vërtetës për qytetarët, dhe kjo mund të bëhet jo me apele, kjo nuk mund të bëhet as edhe me ndryshime të ligjeve, sepse konjunkturat e ndryshme ndryshon ligjet, po me ndryshime të kushtetutës ku do garantoheshin, fakt ku do garantoj informimi i drejtë dhe objektiv, ku do kishim një komision parlamentar i cili do të ndiqte në mënyrë rigoroze aplikimin e kësaj norme juridike, ku do të kontrolloheshin në mënyrë të jashtëzakonshme, strikte dhe të saktë financat publike ose financimet e partive politike, dhe në këtë mënyrë të gjithë shkelësit e këti kodi vleror demokratik do të sankcionoheshin dhe do të ndëshkoheshin në mënyrë ligjore. Pa këto mekanizma juridik dhe pa këtë kontrol të mirëfillt, që do ishte kontrol bipartijake dhe jashtë politike, ne nuk mund të përmisojmë situatën me mediat. Thjeshtë është një situatë tragikomike dhe mund themi se pikrisht mediat janë degradu në mënyrë substanciale më tepër nga kjo qeveri në krahasim me të gjitha qeverit tjera demokratike dhe tranzitore. Mirë, në çfarë mënyrë do të kontriboni marrëdhënieve ndëretnike dhe ndërfetare ju si garnitur politike? Përsëri kthejmë një konstatim i parimor se relaksimi marrëdhënieve ndëretnike dhe atyre ndërfetare do të nënkupton një barabarësi të plot sistemore. Parë nga ky këndvështrim, trashëgimia ose diskriminimi trashëguar ndaj jo maqedonasve dhe në veçanti ndaj shqiptarve kërkon që kjo të tejkalohet në masa shtesë të stimulit në kuptim të investimeve, punësimit cilësora, kuptim të dhënjes së mundësisë së barabartë për përparime në kuadër të kontributit që japim të gjithë etnit që jetojnë në Republikën e Maqedonisë, dhe mendoj se çdo analizë serioze do duhet të detekton së pari diskriminimet e trashëguara, diskriminimet vijuese dhe të alokon në mekanizma, institucione dhe fonde që këto të tejkalon në të gjitha drejtimet, në ekonomi, në punësi, në sferën sociale, në arsim, në kulturë. Së dyti, raporti i dibashësive fetare më të mëdhaja, dhe më thënë asaj islame dhe kishës ortodokse maqedonase, është një raport jo i drejt, jo i barabartë,
është një raport ku Kishës Ortodokse Maqedonase janë kthyer të gjitha pronat, faktikisht në kundërshtim me dispozita ligjore dhe kushtetutare, ndërsa Bashkia Islame vazhdon të ketë një numër të jashtëzakonshëm të pronave sot e kësaj dite të pakthiera, të mbajtura pa të drejtë nga ana e shtetit, dhe njëta situatë mund tjetë edhe në bashkësi tjera fetare, dhe parë nga kikën dështrim, dhe duhet kjo padrejtësi historike të eliminohet, së pari së dyti, dhe duhet të ndalet stimuli ose investimi selektiv që i bëhet Kishës Ortodokse Maqedonase, si që është rasti me kryqin e math në Vodnë, ose me kryqin e ri të math që bëhet në komunën aerodrom, dhe me shumë faktikisht objekte tjera ortodokse, dhe duhet së treti të ndalet klerik dhe fetar që tjenë pjesë e propagandës politike, duke mbajtur pozicione fetare, dhe njëkohësisht dhe duhet politikanët të kenë të ndaluar që elementin fetar të përdori në fushat politike për përfitime politike. Mbaj bindje se pluraliteti fetar, etnik, kulturor dhe gjysor në periudën e deri tashme të zbatimit të demokracisë në Maqedoni kryesisht ka qenë një hendikep dhe nuk i ka kontribu harmonisë qytetare, fetare dhe etnike, dhe jam për atë që në perspektive çështjet sublime që lidhen me këto tema që ne i bashkëbisedojm të mos jenë pjesë nga tresave të reja politike. Dhe të më thonë në tregoni se si vlerësoni marrëdhëniet mes dy partive të mëdha shqiptare dhe si është raporti i tyre me juve. Mbaj bindjen se këto dy parti më të mëdha, në rastin konkret BDI PDSH, ka një rivalitet që nuk është rivalitet konkurues, demokratik, po gati se është një rivalitet armiqësor. Kjo vërehet nëpërmjet vokabullarit që ato përdorin, akuzat që janë akuzat të një niveli tepër primitiv, pa ndonjë argumentim cilësor, ndërsa të dy partit mbajnë qëndrim, do kisha thonë sërisht, jo kundërshtues, jo konkurues, por armiqësor, në raport me rilindjen demokratike kombëtare, dhe këto këtë kanë manifestu edhe në të kaluarën duke punu bashkëpine dhe duke falsifiku procesin zgjedhore 2009, 2011 dhe në veçën të në 2013, dhe ato edhe si vjetë pregaditen që përsëri në procesin zgjedhor të bëjnë gjile në radhë, sepse ato i kanë antarët e vetë në për komisionet zgjedhore, ato kanë armatat të shumë të atë aktivizve të tyre, të cilët mbulojnë terenin, ato kanë media dhe ato mbi të gjitha kanë shumë para të korruptuara të cilët i përdorin në kuadrët të fushatës elektorale, dhe mbaj bindjen se problemi bazë i Maqedonisë është se ne nuk kemi institucione të pavarura të cilët garantojnë garë zgjedhore ferë dhe mbi të gjitha proces elektoral ferë, që të mundet elektorati të jep votën e vetë konform bindjes së vetë. Dhe për në fund më intereson se bërgojësit dhe aktivistët tuaja kanë pasur ndonjë problem ose ndonjë parekusi gjatë këti procesi zgjedhor, a ka pasur ndonjë rast eksitet? Po, deri në këtë fazë mund të them për kjo fushat është një farë mënyrë një fushat anemike, është një fushat ku kryesisht bëhet keqpërdorimi i nxënësve në shkollat fillore dhe të mesme, në përmjet BDI, se cila i detiron ato që kur ka kampanjën e vetë të mbyllen shkollat dhe ato të jenë pjese mitingjeve të saj, është një trysni e jashtëzakonshme që i bëhet administratës publike, administratës shtetërore, të gjithë shfrytëzuesve të ndihmës sociale, të gjithë shfrytëzuesve të subvencioneve, në kuptim të bujqve, u bëhet një trysni e jashtëzakonshme të gjithë biznismenve që të japin donacione financiare për këtë parti, dhe në veçanti kërcënohen të gjithë biznesmenet të cilët janë të pavarur ose kanë simpati tjetër politike në përmjet kontrollave, shantazheve, gjobave. Mendoj se këto praktika antidemokratike tashmo janë duke eskalu dhe është ngjallë një frigë jashtëzakonshme të qytetarët se nëse ato dalin të votojnë duhet me çdo kusht të votojnë partitë në qeveri ose nëse nuk dalin faktikisht jeshtë të mos bëjnë aktivitet të kundër. Në baj bindje se kjo qeveri, VMRO, BDI,
është qeveria më antidemokratike që ne kemi pasur këto 22 vite të tranzicionit politik dhe demokratik, dhe pikërisht faji për të gjitha tendencat negative ka një adresë. Dhe jo adresë është VMRO dhe BDI, dhe mendoj se edhe faktori ndërkombëtar në këtë drejtim është duke kontribu pak, ndërsa kapacitetet e sektorit civil, ku bëni pjesë dhe ju, gjithashtu janë të pakta në kuptim të krijimit të një ambienti normal, për zgjedhje normale. Maqedonia, mbaj bindje se është bërë një vend jo normal, ku çdo gjë i dedikohet politikës, më saktë thënë qeverisë, dhe të gjithë faktorët që janë lënë në margjina. Urojmë që këto zgjedhje të jenë zgjedhje për një opsion, ndryshe një opsion që do të jetë në të mirë të qytetarëve.